Po, është e vërtetë, për mua është grumbullimi im i parë më përfaqësuesën. Pas një pune gjatë që e kemi bërë me deri tash që kam qenë në tri klube, po edhe tash të finalizu këtu në klubin e Feroniklit. Kem punu shumë, edhe është knaqësi me të vërtetë me qenë pjesë e përfaqësuesës në mesin e këtyre lojtarëve më të mirë, mesin e një stafi shumë të mirë, dhe besoj që nuk do të ndalemi më shumë. Po, është e vërtet, me grumbullimin kum kalu shumë mirë, janë gjemë shumë mirë, unë kam pritë mirë, ndërsa për qëllimet normal që nuk thashtë e marë që së do të ndalemi për këtu, synojmë diçka më analt, normal edhe me komtare, po edhe në aspektin e zhvillimit të personal. Po, është knaqësi me lujtë në Kosovë, dhe më thonë, kur e përfaqëson venin tënë, është shumë mirë me lujtë, dhe më thonë, venë tënë, se shumë këta e përjetojnë edhe ma mirë të alitarë që kanë qenë ma herët të, se sa onë, se kanë lujtë jashtë Kosovës, ndërsa tash është rast shumë i mirë, edhe besoj në zhvillim e tutje që jo vetë në Mademi Ashari, po edhe shumë stadionet tjera të i plëcojnë edhe kushtet që të kemi më shumë hapësira na për me lujtë të.